Ashtu si që Vision Plus paralajmëroi një ditë më parë, sot kanë zhvilluar mbledhje dy qeveri, kabineti Sali Berishës, i cili humbi zgjedhjet 23 qershorit, dhe kabineti i ardhshëm Edi Ramës, i cili do të zyrtarizohet në fillim të muajit shtator. Kryeministri Sali Berisha zgjodhi të fliste në mbledhjen e qeverisë për statusin e vendit kandidat, për rolin pengues të së majtës në këtë proces dhe për shanset që vendi ka të marrë një përgjigje pozitive në dhjetor. Statusi besojmë dhe urojmë që të merret në dhjetor dhe thirrja jonë është që Shqipëria e meriton plotësisht statusin. Pjesë e mbledhjes së qeverisë ishin edhe batutat e kryeministrit për rivalin politik Rama dhe kabinetin e tij. Unë ju këshilloj të nisi për në Vlorë, por mos harroni merrni edhe rrobat e banjos. Ndërkaq mbledhja e qeverisë së ardhshme është thirrur në orën 15 në një prej hoteleve të Vlorës. Edi Rama ka preferuar të pijë një kafe me ministrat e propozuar nga LSI-a, Naço Panariti, Koka Haxhinasto, së bashku me zëvendës kryeministin Niko Peleshi dhe shefen e tij të kabinetit Vali Bishga. Ndërkohë që ministra socialist janë parë grupe të bisedojnë dhe të pinë kafe në ambientet e hotelit ku për dy ditë do të zhvillohen mbledhjet e qeverisë së ardhshme.